Mbi votimin në Çair, ato të ndryshuar rezultatin vend votimi 2901. Mbyllen 13 lokale dhe klube nate, policia mbrëm arrestoi 4 persona të mitur. I padukshëm në vendin e vet, Selamiut që 33 vite i mohohet shtetësia, nuk është rasti vetëm. Kutitë e emergjencës përdoren si rafte këpucësh, zjarfiksit, kujdes me kutit, mund t'ju duhen ndonjëherë. Mirë mbrëma shikues të ndëruar, po ndiqni edicionin qendror të lajmëve. Sot rivotohet për herë të tretë në Çair në vend votimin e vetëm 2901. Sipas Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, deri në ora 17:00 kanë votuar 251 votues, përkatësisht 34.9% nga numri i përgjithshëm që është 719 votues. Risa disa qytetarë e shfrytëzojnë të drejtën e tyre të votës, qindrave të tjerë u mohohet shtetësia, ndonë që kanë lindur në Maqedoni. Një prej tyre është dhe Selamia Hiu dhe dy vëlezërit e ti të cilët nuk marin dot as një mjet identifikimi nga shtetit të cilët i përkasin, si pasoj nuk mund të përfitojnë as nga sigurimet sociale. E për lehtësimin e procedurave, për marjen e shtetësis kërkohen ndryshime ligjore në këto procedura. Është 33 vjeç dhe nuk ka dalë asnjëherë nga Maqedonia. Kjo për shkak se Selamia Hiut për 33 vite me radhë është mohuar në shtetësia, ndonë sa i ka lindur në Maqedoni. S'ma ka dhonë një kumaj blikuar për shumë në kumaj në ovë. Ka ma që s'mon. Njësoj si Selamiu, pa shtetësia në dhe dy vëlezit e ti. Edhe pse baba i tyre është me shtetësi të Maqedonis, djemve të ti të lindur në Kumanov u është mohuar kjo e drejtë. Selamiu, të vetmin dokument identifikimi ka certifikatën e lindjes, në të cilën gjithashtu i mohohet shteti ku ka lindur Maqedonia. Në certifikat shkruhet se ai ka lindur në fshatin Sopot të Republikës së Serbisë. S'kam drejta për shemb, s'kam në shtetësi, s'kam pas asi pasor, s'kam të gjithë, s'kam kur gjë. Ditë më parë, të njëjtën gjë e pohuan edhe nga Ministria e Punës dhe Politikës Sociale, duke kërkuar që të krijohet një regjistër që do të evidentonte personat pa shtetësi në Maqedoni dhe të bëhen ndryshime ligjore për lehtësim të procedurave për marrjen e shtetësisë, por pa folur në detaje për ndryshimet konkrete që duhen bërë në ligjet aktuale. Derisa të rregullohet linja e drejtë për drejtë me gazetarin ton, ndrojmë pak temë të informacionit. 13 klube nate, restorante dhe kafene nuk do të funksionojnë sonte pas aksionit të djeshëm policor për verifikimin e korrektësisë së punës. Ato janë mbyllur për shkak të parregullësive të tipit mos respektim të orarit të punës, shërbim të alkoolit për persona të mitur dhe mos dhënjen e llogarive fiskale. Policia mbrëm u fut në disa restorante dhe klubenate në Shkup dhe pas kontroleve të kryera u mbyllën gjithse 13 lokale. Përveç policisë, kontrole u kryen edhe nga inspektorët e drejtorisë të ardhurave publike dhe disa inspektorë të punës. A Ministeria e Brendshme thonë se kanë pasur informacione se në shumë lokale nuk respektojnë ligjet e orarit të punës, u shërbehet alkohol personave 9-18 vjeç dhe se nuk jepen llogaritë fiskale. Përveç kësaj, policia ka hasur edhe në persona të mitur në vende ku prindërit nuk duhet i lejojnë fëmijët e tyre. Во 8 угостителски објекти е евидентирано присуство на малолетни лица. Приведени се 4 малолетници, 2 за користење на наркотични средства и 2 за утврдување на идентитет. Поради утврдени неправилности, затворени се 13 угостителски објекти, а 5 собственици на угостителски објекти се повикани на едукација. Зюртариш га Министрија Брънчме нук треговин се për цилат локале бъдет фјал. Por, si pas informacioneve jo zyrtare, thuhet se bëhet fjalë për disa objekte në qarshin e vjetër të Shkupit, disa objekte në qendrën tregtare në Shkup dhe në autokomand, të cilat pritet të jenë të mbyllura në afat prej 15 deri në 30 ditë. Këto janë disa nga objektet e mbyllura. Mall Altan, 15 ditë. Kabare Midnight, 15 ditë. Kafe Bar Versace, 15 ditë. Klubi i natës Vox, 30 ditë. Klubi i natës Kapanan, 30 ditë. Kantina Temov, 30 ditë. Dhe restoranti Gigo 30 ditë. Kontrolli policor i kryer mbrëm tregon se gjysma e vozitësve të ndaluar kanë qenë në gjendje të alkolizuar. Be alko testirani 272 građani, od koji 102 imale prisutstvo na alkohol nad dozvoljenata merka. Ministerството за внатрешни работи и другите институции ќе продолжат со вакви контроли и во наредниот период.
Nga drejtoria për të ardhurat publike thonë se po i presin vendimet e inspektorëve pas çka do të vendosin në lidhje me atë sa do të ketë dënime me të holla për pronarët e objekteve hotelierike, në të cilat janë hasur paraqitësi. Edhe pse një pjesë prej tyre nuk ishin të mbyllura sot nga DAP thonë se prej nesër pronarët do të duhet patjetër të respektojnë masën e caktuar dhe të mbyllin lokalet. E avokati i popullit Xhep Mehmeti thot se nuk mund të pritet që të ulet shkelja e të drejtave të njeriut në Maqedoni, derisa nuk dënohet brutaliteti nga ana e forcave policore në vend dhe derisa nuk hetohen në mënyrë efektive keqpërdorimet e mjeteve policore. Ai në intervistën e sotme për Radio Evropën e Lirë theksoi përmirësimin e komunikimit me Ministrinë e Punëve të Mbrendshme dhe u shpreh se pret që kritikat të ndihmojnë për ndryshime në ligjin, për polici, por edhe për përforcimin e kontrollit të jashtë të punës së policisë. Mehmeti thot se po ulet numri ankesave të cilat mbërrin në zyrën e tij, që është rezultati besueshmërisë më të madhe të qytetarëve në qeveri. Në vitin 2015, qytetarët vinin tek ne në mënyrë masive dhe pse e dinin se ne nuk mund të ndihmojmë, vetëm për ta shprehur revoltën e tyre, atë që u ndodh dhe sa janë viktima të padrejtësisë. Këtë vit mendimi i tyre është se problemet e tyre mund t'i zgjidhin edhe para pushtetit ekzekutiv. Kalojmë për pak minuta edhe në lajmet sociale, ku shkallët e emergjencës dhe kutitë emergjence në përndërtesat duhet të mirëmbahen dhe mos të dëmtohen. Në shumë ndërtesa në komunën e Qajirit, këto mjete emergjence nuk janë funksionale. Me këto po rrezikohet jeta e banorëve. Komandanti zjarfikësve bën apel të mirëmbahen kutitë e emergjencës, sepse ato mund të shpëtojnë jetë. Kjo është hyrja e ndërtesës Pavle Ilić në Qajir. Në këtë ndërtesë jetojnë mbi 60 persona. Të gjithë këto persona në rast zjarri janë të rrezikuar, sepse nuk ka instalim uji në rast e paraqitje eventuale të zjarrit. Banori i kësaj ndërtese, Hazbia Ibrovic, thotë se dikur kanë ekzistuar këto kuti, por tani ato nuk janë në funksion dhe se janë bërë rafte për këpuc. Ky sistem i ujit është instaluar në këtë ndërtesë prej kur ekziston ajo, megjithatë me kalimin e kohës ka pasur migrim të banorëve, disa kanë ardhur dhe disa janë larguar, ndërsa është e domosdoshme të ketë kujdes për këto lloj mjetesh. Momentalisht ky sistem i ujit është i papërdorshëm dhe i njëjti duhet të rregullohet. Ndërsa komandanti zjarfikësve në Qajir, Nureddin Mustafa, thot se një gjë e tillë me mos funksionimin e këtyre mjeteve zjarfikëse të instaluara në përndërtesa, rrezikohet jeta e banorëve në rast të zjarri. Edhe shërbimit antizjarr i vështirësohet puna. Ai më tej shtoi se edhe nëse ekzistojnë shkallët emergjente në ndërtesë, ato janë të zëna. Jo se janë të nevojshme, po janë shumë të nevojshme. Për çdo rast, pa marr parasysh për çfarë fatkesi elementare bëhet fjalë, për zjarr, për tërmet apo për vërshime, ato janë të nevojshme. Në shumicën e rasteve dhe ku ka shkallë të emergjencës ose shkallë zjarfikse, si që qojmë, janë të zonëna, për shembull janë vendu lule apo material që i kanë nevojë familjet. Komandanti zjarfikës ve shpreh gatishmëri të ndihmoj banorëve, por para se gjithash ai thekson se duhet të mirëmbahen hidrantet e ujit, shkallët zjarfikëse dhe gjithçka tjetër që ka të bëjë me emergjencën. Mungesa e dhënjes së informacionit të duhur nga ana e institucioneve ka bërë që qytetarët të injorojnë peshën dhe rëndësinë e këtyre mjeteve të rëndësishme për mbrojtjen e sigurisë së tyre. Sezoni i gripit dhe viruseve tashmë është rikthyer, është rritur numri i të prekurve me grip. Qendra për shëndet publik deklaroi se ka pasur një furnizim prej 5.000 vaksinash, por siç duket, ky numër nuk është i mjaftueshëm për qytetarët e Shkupit, me që tani ka mungesë dhe vaksinat janë harxhuar. Rekomandohet që të sëmurit kronik të konsultohen me mjekët AM. Shtohet numri i të prekurve nga gripi dhe viruset e ndryshme. Për këtë arsye, vaksinimi është i domosdoshëm, mirë po vaksina për të gjithë nuk ka. Nga qendra për shëndet publik bën me dije se vaksina më nuk ka dhe se janë harxuar. Për këtë vit janë ofruar 5.000 vaksina. Kjo statistikë është nxjerrë nga llogaritja e kërkesave për 3 vitet e fundit. Mirë po, si që duket, ky numër nuk mjafton për t'i shërbyer qytetarëve. Vaksina të reja nuk do të ketë, pasi vaksinat që ne patëm 5.000 dozat
të parashikume për këtë vit që duhet t'i marrin qytetarët e Shkupit, janë kryer dhe nuk kemi më vakcina dhe nuk do të ketë. Mjekët ju preferojnë qytetarëve që të marrin terapinë simptomatike, që ato e kanë terapinë kronike, domethënë, të smurit kronik, të fëmijët, grashtazane, të cilët preferojnë ta marrin këtë vakcinë, ata gjithmonë duhet të jenë në kontakt me mjekun am. Edhe për kundër faktit që ka mungesë të dozës së vaksinimit në qendrën për shëndet publik, qytetarët nuk janë të informuar dhe të vaksinuar sa duhet. Disa nuk dëshirojnë të pranojnë të vaksinohen, e të tjerëve nuk u lejohet për shkak të sëmundjeve kronike. Pa ne mene minu dhe od rabota, qisto kako zashtë në ne, jas ne zakaf. Ne sum, vopshtë ne, zato što imam diabetes i ne e preporačnë. Përveç nevojës për vaksinim, mjekët rekomandojnë që qytetarët të rinë për shtëpi dhe mos të dalin jashtë pa nevojë. Në qoftë se dalja e tyre në hapësir është e domosdoshme, duhet të ndërmarin masa mbrojtëse, si që janë kapel ose dorëza, gjithashtu të konsumojnë vitaminën C, të hanë më shumë fruta perime dhe gjithashtu të iket vendeve ku mblidhen shumë njerëz. Kur jemi tek tema e ajrit në Republikën e Maqedonisë, në të gjitha komunat e Shkupit, të gjithë banorët kanë thithur ajër të ndotur. Stacionet matëse të Ministrisë së Mjedisit dhe Planifikimit hapsinor në të gjitha stacionet matëse kanë regjistruar përqëndrime më të larta të grimcave PM10. Niveli më i lartë i grimcave është shënuar në Lisiqe, edhe atë me 486 mikrogram për metër kub të grimcave PM10 në orën 18 dhe 452 mikrogram në orën 19. Nga ora 20 deri në orën 2, në Lisiqe, përqëndrimet kanë lëvizur mbi 100 dhe rreth 100 mikrogram. Edhe në qytetet e tjera në periudat të caktuara, ajri ishte i ndotur, si në Manastir, në Korçov dhe Tetov. Autoritetet qëndrore dhe lokale paralajmëroi një sër masash për uljen e ndotjes së ajrit. Si pas statistikave, në muajt e fundit të vitit, edhe janari ka ndotje më të lartë të ajrit. Tani do të mund të ndiqni disa deklaratat të qytetarëve të cilët kanë votuar në vend votimin 2901. Pres ndryshime, që të bëhet punë më mirë, Qairi si lagje ishte shumë i bukur më parë. 50 vite unë jam këtu në Qair, duhet të ketë rend, duhet të pastrohet edhe në përndërtesa. Presim një Qair më të ndërtuar edhe më të bukur, rrugët të jenë mirë të reguluara pasi që ka shumë gropa. Ne që vozitemi me vetura i shkatruam, presim që parqet të regulohen, ulese të jenë më të bukura, qerdhet të modernizohen e të tjera. Erdha në këtë vend votim dhe më kthyen prapa, jo që unë kam ardhur që të bëj ndonjë manipulim. Kur isha herën e kaluar, isha në derën atje, por tash erdha këtu dhash dokumentin më thanë që sje për këtu. Duam drejtësi. Të mos këtë zënë ka cili do të fitoj, le të fitoj, por të punoj. Tani le të ndjekim edhe deklaratën e Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve për jehonën e votuesve të cilët votuan deri në orën 17 në vend votimin 2901. Votimin 2901 në komunën e Qairit, sot si qeni të informuar, po zhvillohet rivotimi për kryetar komune, dhe në këtë vend votim, gjithsej votues të regjistruar në ekstraktin zgjedhor është 719. Vend votimi është hapur në kohën e parapar dhe gjithë këtë moment informacione që disponon Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve po zhvillohet pa ndërprerje. Jehona nga numri i përgjithshëm i votuesve deri në ora 17 është 34.9%, respektivisht 251 persona. Votuesit e regjistruar në këtë vend votim, në vend votimin 2901,
edhe sot kanë mundësinë e tyre, në qoftë se u cenohet e drejta e votimit, që të parashtrojnë ankesa deri te Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve në afat për 24 orëve. Deri tani, deri te Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve nuk është parashtruar asnjë ankesë nga ana e ndonjë qytetarit. Duke marrë parasysh se vendvotimi 2901 do të mbyllet më pak se edhe një orë, apelojmë të gjithë qytetarët të cilët nuk e kanë shfrytëzuar këtë të drejtë, që të veprojnë në të njëjtën dhe këtë të drejtë të shfrytëzojnë deri në ora 19. Rezultatet e para nga votimi, që do të arrijnë në mënyrën elektronike, pas orës 19, respektivisht do shpallen pas numrimit dhe sumimit të rezultateve në web faqen ton rezultati.sec.mk. Njëkohësisht, Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve dëshiron të falenderojmë për interesin dhe profesionalizmin, aksesin profesional të lajmërimit në ditën e sotme të zgjedhjeve. Ishte kjo gjithçka e përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Për rezultatet e votimit të sotëm mund të informoheni në webfaqen e Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve. Për çdo të re tjetër eventuale dhe për reagimet e partive në lidhje me votimin e sotëm, do të mund të informoheni në magazinën informative të orës 22. Deri atëherë, shkim të këndshëm.